është së mundje mjaftë serioze, mjaftë agresive të fmijet, si do mos të vegjel, dhe kosë gjatje dhe jojnë në tre mujë. Që i, e mundan shumë edhe për familjen, por edhe për fëmijun. Ase, doktor, si identifikohet që është një një kolle tjilë, për mes analiza, apo si? Po, egzistojnë tri format të diagnostikimit për të sisit. E para është, e, bëhet kultura, Miret, miret materialin ku takohen hunda dhe fyti dhe mbilit edhe kërkohet bërdatela për tusis. E dyta është PCR, real time PCR, dhe më thonë ku kërkohen acidit nukleinike të bërdatelës. Kjo zakonisht ndodhen për deri në dy javë, si dhe është testet serologike ku kërkohen antitrupat IgE, IGM, IGG dhe IGA, kundër bordatella për tusis, njëjtë qështë ka qenë edhe për COVID, që u kërko antitrupat ndaj Covidit, it po kjo në këtë rast kunder bordatella për që është bakterje e nuk është virus.